pezullohet sërish ankandi i vllaznis. Komisioni i prokurimit publik ka urdhëruar bashkinë Shkodër të pezullojë çdo procedurë dhe të mos kryej asnjë veprim deri në shërtimin e ankesës së bërë dhe marrjen e vendimit përfundimtar. Ka ndodhur kështu pas ankesës së bërë nga subjekti Almira Gurakuqi dhe Karpathia Albania SHPK, e cila është konsideruar konform ligjit nga ky komision. Në këtë rrethana është vendosur që të kalohet për shqyrtim ankesa paraqitur nga ky subjekt, pezullimin e procesit dhe mos kryer asnjë veprim nga autoriteti i shitës. Njëkohësisht, detyrimin e këtij të fundit pra të Bashkisë Shkodër të dërgimit të informacionit për procedurën e ndjekur para ankandin, për të dhënë argumentat për pretendimet e subjektit që është ankuar dhe detajet e tjera të këtij procesi. Autoriteti i shitës i duhet i dorëzojë këto dokumenta brenda një periudhe 5 ditore dhe më pas do të jetë Komisioni i Prokurimit Publik që do të jap vendimin e tij për vazhdimin e ankandit vllaznis apo rikthimin e tij nga para. Kjo do të thotë se edhe për disa kohë kjo çështje nuk do të marrë zgjidhje dhe vllaznia do të vazhdojë të jetë pa pronar. Një gjë e tillë mund ndikojë në një farë mënyrë edhe në planin për ndërtimin e skuadrës. Megjithatë, këto janë procedurat të cilat i parashikon ligji dhe pa i zbatuar ato deri në fund, klubi futbolli Vllaznia nuk mund të ketë një pronar. Tifozët shkodran presin që gjithë ky proces të mbyllet sa më shpejt e mundur, sepse nga kjo përfiton mbi të gjitha skuadrat e tyre zemrës.